të nderuar zëvendës ministra, zotit drejtori përgjithshëm i policisë shtetit, drejtues dhe punonjës të ministrisë brëndshme, drejtues dhe punonjës të policisë shtetit, zonja dhe zotrinjë. Zgjodha këtë rrugë për të hyrë në zyrë si ministri brëndshëm me bindje e plotë se nderimi atyre punonjësve të policisë shtetit që kanë dhënë jetën në krye detyrës është një detyrim i përhershëm për kudo që merr përsi për të shërbej apo të drejtoj në Ministrinë e Brëndshme dhe në Policinë e Shtetit. Në përmjet këti akt të thjesht por simbolik, unë dëshiroj që së pari të shpreh nderimin tim më të thell për shërbimin pa kushte, deri në sakrificën sublime për të gjitha ata burra që i kanë dhënë Shqipërisë dhe qytetarëve të saj gjithçka kishin të shtrejtë. Nga ana tjetër, unë dëshiroj të shpreh bindjen time se nderimi ndaj herojve të policisë shqiptare është mënyra më e përshtatshme për të vlerësuar dhe nderuar edhe angazhimin dhe kontributin e gjithë punonjësve të saj që me përgjegjësi për kushtim ofrojnë për ditë e për natë rendin, qetësinë dhe sigurinë publike për qytetarët e vendit tonë. Policia e shtetit është organizata vetme që në vitet e demokracisë ka mbajtur barrë të jashtëzakonshme dhe që ka paguar një çmim shumë të rëndë për ballë të cilit çdo shqiptar duhet të tregojë respekt të lartë. Por më së pari përballë kësaj sakrifice kërkohet që të përulet vetë policia e shtetit dhe çdo pjesëtar i saj. Profesioni i policit është i bazuar tek nderi, sensi i detyrës dhe integriteti. Një sens i fortë dhe i qartë për nderin personal dhe nderin profesional për punonjësin e policisë janë pjesë themelore e identitetit. Pjesë e ADN-së ti. Vetëm këtë mesaj duhet të theksoj sot gjatë këse ceremonie. Për programin tim do të kemi kohë të diskutojmë së shpeti. Vetëm në përmjet nderit dhe integritetit lartë, ne mund të gjejmë rrugën e sigurt për tek besimi qytetarve të këti vendi, besimi cili është parakusht absolut për plotësimin e misionit vështirë që kemi marrë për sipër. Në një epokë turbulente, kur dallët e relativizmit dhe të komercializmit kërcënojnë shumë çka, evokimi i vlerave në thonjzat vjetra dhe tradicionale e ka me vete një farë risku për të tingluar disi jashtë kohe. Krejt i vetëdijshëm për këtë, unë dua me gjithatë të citoj një pasazh nga fjala e generalit të famshëm Douglas MacArthur për para kadetve të Akademisë Ushtarake në West Point në 12 majt e vitit 1962, i cili besoi se i kursen të gjitha fjalët e mia rreth kësaj çështje themelore. Dhe po citoj: detyra, nderi, adheu, këto tri fjalë të shenjta në mënyrë solemne ju diktojnë se çfarë duhet jeni, çfarë mund të jeni dhe çfarë do të jeni. Ato janë pika juaj e referencës për të ndërtuar kuraj, atëherë kur ajo duket se po ju braktis, për të rifituar besim, atëherë kur duket se pak gjë ka mbetur për të besuar, për të krijuar shpresë, atëherë kur ajo ka humbur. Të pabesët do t'ju thonë se këto janë vetëm fjalë, vetëm slogane, vetëm fraza boshe. Të gjithë pedantët, demagogët, cinikët, hipokritët, ngatrestarët do të përpiqen t'i shpërndarin ato deri në skajin e tallës. Por ato ju mësojnë si të jeni krenar dhe të papërkulur pas një humbje të ndershme, por të përulur dhe fisnik pas një suksesi. Si të mos i zëvendësoni fjalët, veprat nga fjalët. Si të mos kërkoni shtegun e lehtë, por përballoni stresin dhe të rendit drejt vështirësisë e sfidës. Si të mësoni të qëndroni në sulm, por dhe të ndjeni për ata që bien. Si të zotroni veten përpara se të përpiqeni të drejtoni të tjerët. Si të keni një zemër të pastër dhe një qëllim të lartë. Si të mësoni për të qeshur pa harruar si qahet. Si të arrini të ardhmen pa harruar kur të shkuarën. Si të jeni serioz, por pa e marë kur shumë seriozisht vetën. Si të jeni aq të përkohur, sa të kujtoheni për thjeshtësinë e madhësisë së vërtet, për modestinë e mençurisë së vërtet dhe për butësinë e forcës së vërtet. E mbyll citatin. Unë besoj se këto mesazhet larta e marrin të gjithë kuptimin e tyre të madh për para këti memoriali, duke thirrur se cilin prej nesh për një reflektim dhe respekt të thellë. Në rrugën të cilin do të bëjmë së bashku, do të duhet që këto vlerat i kemi si yll polar, i cili na tregon për herë se nga duhet ja mbajmë kur të jemi të pasigurt,
një polici e bazuar në këto vlerat përjetshme, e gatshme për të shërbyer dhe jo vetëm për të ndëshkuar, e fort, e motivuar dhe e ditur për të fituar e jo për të justifikuar, e vendosur dhe e ndershme për të mbajtur vetëm anën e ligjit, e hishme, moderne, shqiptare dhe europiane. Kjo është policia që duam dhe që do të kemi. Ju faleminderit.